Biznesmeni Gazit Pirobare pyetet në prokurori për vilën e tij ku ishte ngritur një laborator droge nga qira marsi, tashmë i shpallur në kërkim me vendim gjykate. ABC News ka mësuar se vila e biznesmenit të Gazit që ndodhet në lagjen Kastrioti në Fier, ishte marrë me qira nga Edrit Fejzullahu, ndaj të cili gjykata ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg në mungesë. Gjatë marrjes në pyetje nga prokuroria mësohet se Bare ka dorëzuar edhe kontratën e qiras së firmosur këtu 18 muaj më parë, para një notereje në zonën e Ish-Bllokut. Biznesmeni Gazit Bare ka mohuar në mënyrë kategorike se kishte dijeni se në vilën e tij në Fier ishte ngritur një laborator droge, ku kultivoi hashash dhe me anë të llampave elektrike. Ai ka thënë hetuesve se kishte mbi 2 vjet që nuk ishte shkuar për të parë vilën, pasi ajo ishte dhënë me qira disa herë. Sipas akuzës, thuhet se Epiro Bare ka sqaruar se ka qenë një imobilare në Tiranë, ajo që i ka gjetur qiramarsin në shtëpisë ndrit Fejzullahun, që paguante 1500 euro çdo muaj. Qiradhënësi mësohet se u ka thënë prokurorëve se nuk e njihte qiraxhiun tashmë të shpallur në kërkim Endrit Fejzullahun, të cilin ja kishte gjetur zyra imobiliare me selinë në Tiranë. Por pavarësisht versionit të biznesmenit të Gazit Bare, burimet nga prokuroria i thanë ABC News se hetimet janë zgjeruar dhe po verifikohen të gjitha pistat e mundshme, edhe pse deri tani rezulton se biznesmeni nuk kishte dijeni për laboratorin e drogës ngritur brenda shtëpisë së tij në Fier. Sipas akuzës, brenda pak ditësh do të caktohen disa ekspertë të policisë shkencore dhe në praninë të prokurorit do të bëhet çmontimi pajisjeve elektrike brenda shtëpisë së biznesmenit Bare që t'i kthehet vila pronarit, pasi policia po vazhdon ruajtjen e saj 24 orë në ditë. Ndërkohë, për ngritjen e këtij laboratori droge, janë proceduar 10 persona me styre punëtor që janë gjetur brenda godinës, apo edhe punonjës të OSHE-s që kanë bërë lidhje të paligjshme të energjisë elektrike, ndërsa vazhdon të jetë në kërkim qiramarrësi i shtëpisë, shtetasi Endrit Fejzullahu nga Fieri.